Shentori i ditës. Të ndëruar dëgjues të Radio Ngjatja, përshëndetje. Në vijim së bashku do të lexojmë librin e Sinaksarit, ku do të njohim jetën e shenjtorëve që ndërohen nga kisha jonë shenjtë ortodokse. Më 28 të këtij muaji, kujtojmë transferimin e lipsaneve të anargjendeve të shenjtë Kir dhe Joan. Pas martirizimit të lavdishëm të anargjendeve të shenjtë Kir dhe Joan, të krishterët besimtar i morën në fshehtësi trupat e tyre dhe i çuan në kishën në Shën Markut. Pas shumë vjetësh, në kohën e mbretërimit të Theodosit të dytë, kur aty në shenjtë Kirili, sapo kishte pasuar të ungjin e tij Theofilin, në fronin Aleksandriz. Ju lut Zotit me lot për t'i mësuar se si duhet të luftonte mbetjet e idhujtarve. Atëherë ju shfaq një ëngjël dhe urdhëroi të transferonte atje lipsanet e dy martireve të shenjtë, Kir dhe Joan, në një kishë dedikuar ungjillorëve të shenjtë, të cilin e kishte ngritur Theofili. Kur Shën Theofili mlodhi tërklerin e tij dhe popullin, pasi u tregoi vizionin që pa, ai shkoi në një litani të madhe. Korteshit ju bashkua pothuajse gjithë populli Aleksandriz. Kur mbërritën e kishën e Shën Markut, hapen varrin e martireve të shenjtë dhe lipsanët e tyre u shfaqin të paprishura. Me kalimin e kohës, tempulli i braktisur u zhyt në rër, ndërsa kisha shenjtorve vizitohej nga një numër i madh besimtarësh. Rreth kishës u ndërtuan shumë shtëpi pritjeje për njerëzit në nevojë, por të sëmurët e kalonin natën tek varri i shenjtorëve. Në të njëjtën ditë është kujtimi martirit të shenjtë Papias. Shën Papias u arrestua gjatë përsekutimit të Dioklecianit. Gjykatësi e urdhëroi t'u flijonte idhujve, por martiri e qortoi ashpër dhe gjyqtari u inatos shumë. Ai urdhëroi ta shtrinin midis katër shtyllave dhe ta rriknin pa mëshirë. Më pas e hodhën në një kazan me zift të përveluar, ku e lan për 7 ditë. Por shenjtori nuk u cënua as pak dhe dukej sikur kishte veshur me zjarr. Shumë të pranishëm u konvertuan pas kësaj mrekullie. Më pas shenjtori ju nënshtrua torturave të tjera. Në fund i pren kokën pas një gjyq. Kështu ai dorëzoi shpirtin e tij Zotit. Sot gjithashtu është dhe kujtimi të lumurit Sergji Magjistri, themeluesi manastirit të Niketatit. Kujtimi u shenarit Pavli Korintit, mjeku, i cili mbaroi në paqe. Aty në shenar Pavli ishte nga Korinthi, dhe u bë murg pasi mbaroi studimet. U provua ashpër nga demoni i moralitetit, por e mposhti me lutje dhe me fuqinë e shenjës së kryqit. Demoni u tërbua që u mposhtë prej tij dhe i sugjeroi një gruaje i morale të shpallte se i biri i saj ishte djali i Pavlit. Heretikët shpërthyen derën e manastirit dhe i vun shenjtorit djalin në krah dhe e shëtitën në gjithë qytetin për ta turpëruar murgjit. O shenar Pavli i drejtoj një lutje të zjarë Zotit dhe i tha, "Ky fëmi, le të tregoj se cili është baba i ti." Atëherë fëmia nxori dorën e ti nga pelenat dhe tregoj me gisht një kovaç duke thënë, "Ky njeri është baba im dhe jo Pavel Murgu." Akuzuesi të shenjtorit unë poshten para kësaj mrekullie dhe u penduan. Me pas perëndia i dhuroj o shenar Pavlit një pushtet të madhë për të bërë mrekulli. Aq shumë sa i kur vinte dorën mbi të sëmurët,
këta shëroheshin më njëherë. Ai fjeti në paqe në moshtë mëdhe në shekullin e 7. Sot gjithashtu është dhe kujtimi o Shenar Senufit. Kujtimi Shën Maqedonit, i cili mbaroi me prerjen e gishtave dhe duarve. Kujtimi dy fëmijëve anonim, që mbaruan të kryqëzuar. Kujtimi tre martireve të shenjtë të Galatisë. O Shenar Ulcieni, i cili mbaroi në paqe. O Shenar Magnus, i cili dorëzoi frymën Perëndis teksa po lutej. Kujtimi o Shenarit Moisia Nakoreti, i cili mbaroi në paqe. Sot gjithashtu është dhe kujtimi e tërve tanë o Shenar, Sergji dhe Gjermani, themeluas e manastirit e Valaamit. Më ndërmjetimet e shenjtorve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona, amin. Ndoqët, shenjtorin e ditës.